Ditën e sotme ju dha lamtumira fundit dëshmorit të dhëut, majorit Klodian Tanushi, i cili ra në krye të detyrës gjatë misionit të NATO-s në Letoni. Në nder të komandantit të kontingjentit shqiptar Letoni, sot është shpallur ditë zije kombëtare. Në të gjitha institucionet publike e private, flamuri kombëtar është ulur në gjysmë shtisë. Homazhet për dëshmorin e dhëut u zhvilluan në mjedisin e Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë dhe vijuan deri në orën 12:00. Më pas po në mjedisin e muzeut u mbajt ceremonia shtetërore në nder të major Klodian Tanushit përpara se arkivoli mbuluar me flamurin kombëtar të përcillej në varrezën e dëshmorëve. Veç miqve dhe të afërmëve, homazhet në nder të majorit zhvilluan edhe kolegët e tij ushtarak shqiptar të huaj. Ish ministri i mbrojtjes Mimi Kodheli, ish deputetet demokrat Edmond Spaho dhe Edi Paloka, presidenti Ilir Meta, ministri i brendshëm Sandra Leshaj, kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, zëvendës ministri i mbrojtjes Petro Koçi. Tanushi nuk mundi që t'i mbijetoj plagëve të marra si pasojë shpërthimit të një mine gjatë misionit në Letoni. Kjo min, pasi mori jetën në vend nëntetare Zarife Hasanaj, i kushtoi vdekjen dhe major Tanushit. Ai edhe pse ushtrua në spitalin e Rigës për disa ditë në gjendje të rëndë, humbi betejën me jetën në mbrëmjen e të premtes më 10 maj. Majori la pas bashortën dhe tre fëmijë, me të voglin vetëm 1 vjeç. Në përcjelljen e tij u vlerësua rënja në krye të detyrës në shërbim të atdheut.